mëgjas për shëndetje gjithë të nga unë antikap gjiu, mirë se vini në transmitim në drejt për drejt në report televizion, mirë se vini mëgjes në sotu, më në emisionin shtyvi ditës dhe ju. Jo. Do të së pari me titut kërësor të gazetave për sot, jemi dit e inte, da da shënon 20 gusht të vidit 2020, edhe në pasë të kemë nësi që të komunikojnë se për këtë temës e ditës. E njësë me gazetën MAPO pasë qërë në shtypit, duke parë kërë artikullin që kemi edhe në ekran. Pandemia dhe liaj një 21 tendera në 25 dit karantin. Nga mes i marë, si deri në fundë prillit, si pas një vëzhgimi të mapo, rezulton se bashket i ranës ka zhvilluar rrëthë 21 tendera, ku me styre spikat tenderimi për 24 milion lekës për blerje suveniresh apo 16 milion lekë të tjerë për blerjen e ujtë të pishëm për administratën, me gjithë në varsit të velijajt është edhe usilë si tiranës. Ndërko, i jep edhe 300 milion lek për shërbim konsulence për kulotat e pezës, sheshit dhe krabës, ndërsa bugjetit të shtetit i mungojnë 1.2 miljard euro. Kjo është kërë artikulli i detajt i gjeni në brëndësi. Vjojmë në këto mente me rubrikën histori. Shamër jam i të zviteve 1930-1933 si pas burimeve të asaj kohë. Rama për bild koronavirusin nuk është problem në Balkan e gjitha propagandë politike. Dua të them që ka shumë lojra me numrat, ne kemi vendosur që të jemi i jeshtë zekonisht transparent në këtë drejtim, sigurisht pas apje su përbalëm me një sfit më të madhe. Investigimi rruga e gnat miliona dolarë shtes, por fundi nuk duket. E filluar në vitin 2009, rruga e qukës qaf është këthyër në një grob fondesh pas në ryshimeve të shpeshtat projektit, deri më tani kostot janë në shtuar me 77 milion dolarë. Kalojmë në të tjera zhvillime, pasojat e vrau korone në Balkan s'ka më dasmat më, më dhamë. Koronavirusi, basha, kemi të vetme në qeveri që s'ka asë një plan për sigurimin e vaksinës. është urgent e të përsektohen fondet e nevojshme për vaksinën anti-Covid dhe të nisin bisedimet me Bashkimin Europian dhe Shtete Bashkurat Amerikës në mënyrë që dhe qytetarët shqiptarët kënë mundësi të vakcinojnë kondër Covid-19 sa po vakcinat jetë gati. Vjojmë me një suplement, është ma sport. Eliminatorit e Champions League, kualifikimi madhë Tirana fiton pastor në dhe Dinamo të Bilisi. Kombëtarja e direja i thotë gjitha pandemija në penalizoi i ja projekti im të këshqibria. Nga vedon suroj mund lezoni komentin me titull, katër kriza dhe një përgjigje shqiptare. Aleksandr Bibere shkruan Macedonian si model demokracie për Shqiprin dhe Kosovën. Opinioni vjen nga Afrim Krasniqi, nga analisti Afrim Krasniqi, Edi Rama ka se të shti shpjegoj Bielorusis për votat. Rendja pas modeleve ndërkomtare është së mundja jonë dhe herë nuk është gjekeqe. Ja për shëmbull dhe admirime solidaritet me 200.000 qytetarës protestuan për votën dhe liritë të tyre në Minsk kundër një autoritaristi qërdi në pushtet si njëriu i pavarësis dhe për i diktatit të dhe cilit sot qytetarët e ti kërkojnë pavarësin. Dy dit më par ishte protesta me madhe, rreth 200.000 Lukashenko fitoj 80% votave në zgjedhjet që bëri vet, numëroj dhe i legjitimoj vet, pasi i dërgoj në burg kritikët e ti kërësor. Gjithëse si e mori 14% më pak se sa 94% votave që fitoj qeveria në zgjedhjet vendore të 2019 në Shqipëri. Kërëmi Kryeministri ynë ka ofruar negociatat për krizën në Bielorusi dhe Mirbën. Të plot këto opinione le zonin në brëndësi ashtu si opinionet e tjera, ne përfunduam gjitha zhvillim dhe pasyruar në gazetën MAPO. Gjue gazetën tema në këto momente, në fotën kërësore është Kryeministri Ministri Edi Rama, do të shojme dhe shkrymin që e shoshiron, e kemi të plot në ekran. Misionari Edi Rama, Krye merë mandatin për të negociuar krizën bieloruse. rikthimi i kobit të piramidave nga njëri u që mbrojti skemat që grabitën miliona dolar dhe quen Shqiprin në Gremin. Ishkërminis të Sali Berisha ka publikuar në faqen e ti një alarm të qytetarit digital që si pas të jesh një shqetsim për rikthimin e piramidave në vend. Investigimi rruga Ignatja e inauguruar në 2019 nga Berisha thith miliona dolar shtes ndërsa fondin nuk duket dëshmi e nipit Gjajaj im, shok me ata turkun, Ismail Qemali e emëroj shef i shtatë madhoris, zogu e dënoj me vdekje, e në veri e latë vdiste në mjerim, qëfar tha, tha për mustashet e Stalinit. Vetëm disa muaj pas shpaljes pavarësisë Shqipëris, të Shqipërisë me propozim të ministrët të mbrojtjes Mehmet Pashë Pashdrala, kërëj ministrët qeverisë provizori Ismail Qemali, rubrika dosier që le zoni si qdo ditë në brëndësi. Ok, vjoj me pjesën e sivrme, Gjermania fajson shqiptarët për koronavirusin ndikuan në rritje e infekcioneve. Rubrika e për ditë shme antena brënda familje, Skarmina shpjegon pse lulli kërkon që tenderi vaksinës të jepet me konsensus. Gare televizionet të vëklani pari me të ardhura topi i kalon për fitimet. Në brëndësi do të shojmë pak opinionet dhe komente dhe ditë. Sotme jenë pasyruarat tre opinione që i kemi në fashet 8 dhe 9. Nga Albert Nikola, keni mundë të letëzoni, Rama dhe pësëja në prak të takimit me historinë, Pra Rama dhe pësëja në prak të takimit me historinë, shkruan Albert Nikola, i cilin dërë analizon. Kjo është klima politike në të cilën po afrojmë i zgjedi vetarëshme politike. Dëtyre thele gjithë antarësisë sonë socialiste, do të duhet i ishte edhe qartësimi e kthjelimi qdo opozitarit ndershëm që e vetëmja alternativë qeverisës e Europianës sot për shfashet tek politika e partijës socialiste. Plodële zonën gjithë fashen nëndë. Vjoj me opinionin radhës që vjen nga Astrid Patozi. Një arsye falso për një luft të vërtetë por jo lirin e shtypit, sepse ka gjithmon një kufi për të nëse bërë balt fare raportin me dë vërtetën shkrona strit patozi, sepse kur gënjën të tila për masa, vjen një moment dhe të shohin me keqardhje edhe njërzit e shtupis, nga që nuk të ndihmojnë do të. Opinion e fundit në numërin e ditës sot, në numërin e kësajtë e inte, vjen nga Mirobaze, fiksimi i, i, i lirmetës për të prodhuar armishtë e diranës, pra fiksimi i, i lirmetës për të prodhuar armishtë e diranës, mero baze ndërët të tjera analizon, me sa duke të ka bindje se po të prodhoi armishtë e diranës bërnda të socialistëve dhe pastaj ti marai në mbrojtje, do të arriti ndaj socialistët ndoshta, e ka edhe nga fakti që po mendon të dalë më vete bashës në zjedhje, dhe të marë ndo një fraksion socialist. Këto ishin opinionet dhe komendet e të sotme, tre për e tyre qenë pasyruara në brëndësi, në lëmpasë dhe gazetën tema, dhe do të vjojmë të shojmë pasyru në shtypit për këtë të ejnëte në gazetën dita. Kërë artikullë vjen nga Hasan Luci, e kemi edhe në ekran në këto mendë, e shojmë pak me detaje ka vjeta e gjentura dhe kriminellet e luftës, si u bë Anglia krye e sheverive, ku foma dhe mbretërve të aratisur, ndërë të cilët ishte edhe Ahmed Zogu. Pse më një qërëshorë të vidit 1925, se në vero gjaj i drejtoj protest qeverisë amerikane, ku strehoshim pas lufte, mitat frashri, a bazë kupi Ernest Kolishi dhe tjerë. Si arriti Nikolas Betel në konkluzionin se, ata, pra ta ratisurit, ishin më shumë si kavje në disa eksperimentet të më dha, se sa të rekrutuar si aleat të vërtetë klode le zonin në brëndësi pra kavit e gjëndurave nga Hasan Luchi. Ekskluzive pjesa e 4, pëllum Gjufi, historianit, dokumentet, zhvendosje qështjes Shqiptare nga Parisi si në Shqipri në brëndësi mund të zonin nga Aleksandr Meksi, më në fund për anohet shtimi tamponve në Shqipëri nga Dorian Koqi, Selam Musa Salaria në rrida televizijës patriotike. Procedura dhe registrimet, formulari dhe dokumentet, data dhe registrimetve në kopshtet e tiranës. Edhe mi shvillim të fundit, fati i lindjes së largme, <coughs> Luiziana dhe Alaska po Siberia. Profesor Fatos Tarifa, diplomatit dhe sociologu i njohur dhe një për i ekspertve tanë më të mirë në fushën e geopolitikës dhe të mardhënjive ndërkomtare, analizon se si do të zhvillohen mardhënjet ruso-kineze, pse a i i quan ato problematike që do të përsektojnë të ardhme në azis dhe të vetë rendit botëror. Këtu ishin në zhvillimet e gazetës dita. Vëjmë me njërë me kohajon. Rama, bashkimi Europian, mashtron me shifrat për virusin. Pra Rama ka deklaruar se BE-ja mashtron me shifrat për virusin. Kryeministri thotë se akuzat që vinë nga bashkimi Europian për keqëmi në gjim nga Shqipëria nuk shëndrojnë pasi qeveria e ti ka shifrat më të sakta për koronavirusin. Edi Rama, pasi ka reguluar ekonomin në vend, e ku njërzit janë të luntur me pun dhe me lek, pasi ka bërë zgjedhje demokratike, duke konkuruar vetëm e një parti, pasi ndryshoj kushtetutën në mënyrë të njanshme, pasi mori gjithë pushtetet, tashmë ka filluar të luaj edhe si lider botror. Flet kundër kinës, akuzon bashkimin Europian, serviloset në i shtetet bashkurat e Amerikës dhe po përgatitet të shkoj në Bielorusi, që të zgjithë shëret mes presidentit dhe opozitës për vjedhjen e zgjithjeve. Kalojmë në të tira zhvillime, Petrit Vasili hetohet se si u informua presidenti për krizën e emigrantëve në kufi dhe nuk hetohet kërë ministri që shpërdoroj dhe tyren. Krej partiz demokratike Lulzim Basha, qeveria asë një plan për të siguruar vaksinën pasoj e do tjenë të rënda. Ishë ministri partiz socialiste, Arben Malaj, një vit para zgjedhjeve të ndalojnë konqensionet dhe parimi një palat, një vot. Ishtë deputeti lësis, vëngjil tavo, emigrantët shqiptar duhet kënë deputetet e tyre në kuvendin e Shqivris. Forum nga Frim Krasnishi, Rama do t'i shpjegoj Bielorusis si vidhen votat dhe shkelen marveshjet. Ok, etësim më te Champions League, Tirana kualifikohet në Gjeorgjin në deshe e radhës me ekipin Serbë të Cervena Zvezda. Presidente përshëndet me dy gjishta urimet të përzemërta Tironës për fitoren. Edhe së fundmi, botimi, formule e presidentit një libri gazetarit profesionist Qemal Sakajeva. Përfunduam, përfunduam edhe me gazetën Koha Jon në, në numërin e datës 20 gusht. Do të vjoj me gazetën Telegraf. Do të shojmë në kërëtjullin nga zetën Telegraf, materialin e rëndësishëm e edhe në numrin e ditës së sotme. Alarmi borgji fsheuri i qeveris për vitin 2020 arrin në 700 miliard lek. Audituësit e Ministrisë të Finansa vendezin alarmin e kuq për rridin e frikshme të borgji dhe fshehor që këtë vit ka pëshifrën e 550 milion eurove me një rritje 27% nga vidi kaluar mbi 26% e faturave të detyrimive të prava nuk janë kontabilizuar nga thesari që nga viti 2019. Situata ka dalë jashtë kontrolit dhe prej ndryshimit të destinacionit në kundërshtime pasyrat e miratura nga kuvendi pas a të detyrimeve të fshehura dhe prokurimeve fshiet dora e ministrit Ahmedajit. Profesor doktor Afrim Krasniqi, Edi Rama, ka se qëfar të shpjegoj Bielorusis se si vidhen votat, pushtetet dhe si shkelen marveshjet. Mungese e sigurisë publike, policie shtetit vjelë se taksa shë me normë ditore më busharkën e shtetit me gjoba të majme. Gentian Trenova, jurist, krimi organizuar, dikton vendi marjen institucioneve, qeveria pengon në ngritjen e gjukatës kushtetuese. Rubrika politika e ditës, presidenti Meta më bështes qëndrimin e bes për mos njuhin e zgjedhjeve në Bielorusi të mësojmë nga politika Macedonase. Edhe katër antarë të këqëzës janë me mandatës ka duar, mëslim pashaj për detin shkojmë në luft me greshin. Histori dhe dosier, profesor Qemalame, i e ku shëvuri në shënjestrë poemën Garda Krutane të Koljakovës dhe romanin Dasmat Kadaresë ku dhe si ruhej ari dhe argendi në komunizm. Politikat antikomptare, për shkak, politikat antikomptare shkak për emigrimin masiv. Voa për zërja Amerikës të rëshkaket pëse në Shqipëri plake e popullësis po ecën më rritme të larta, në 1990 në Shqipëri e kështë moshën mesetare më të rejnë Europë, një 23 vjeqë, sot mosha mesetare është 37.2 vjeqë dhe pas 10 vitesh, do të jetë 22.1 vjeç. Në vitin 1990, popullësia ishte 3.8 milion banor dhe në vitin 2030 duhet të ishte 5.1 milion, por parashikimet të regojnë se ajo do të jetë 2.7 milion banor. Gjitha këto detaje i ledzoni në brëndësim. Kalojmë në një material special, apo në hapsirin e specialeve, se votarifa, Shoku Odhise Porodini, pionir i lanqit dhe personaliteti shuar i Komitetit Veteranve, sot futet në dekadën e djetë. Enver Troka, Tomori, Kalaj e Beratit dhe Shpirago. Rubrika Mozaik dhe Aktualitet, banorët e Bajkaj Delvin protestojnë fuqishëm kundër gurores. I jadrës të mundit që vrasin gjeshtër më shumë njërës e sa Covid-i. Mjekësi, Reziku nga rrahjet e qregull të atë zemrës para dhe mjekimi ja 10 mënyrat kunder infertilitetit. Mustafa Koqeri, doktor Memo Boqi, një jet në shërbim të njërzve, bashkim hysim, lam të doktor Brahush Kadilari, njërës si ti nuk vdesin. Nga të mund panariti kënë mund cilët dhoni shqiptarët dhe ushqimit e falsifikura, se minjë gjokoli shkruan tortura që e ka emrin në syri i kalterë. Përfunduam, përfunduam edhe gazetën Telegraf, do të vjojmë më tej, me një tjetër të përdiqme që kanë britur në redaksi, si që do të jetër është gazeta sot. Në kemi gazetën sot në ekran, në nëmërën në e kësaj të indje për datën 20 gusht. Politika së fidon në shëba bë e, dhe qënë kushtetua se në drejtë kalenda greke, gjykata e blokuar dhe në pranverë këtë dhe pra kshilë jemërime në drejtësi dhe në pikë pëtje në negociatatë. LSI terrorizuar nga spaku nuk ndalë sulmet dhe akuzën dhe i prokurorve reformë ndritësi makthi politikanve. Zbarë dhe të dhëzim i ramës për deputetet, të gjithë në bazë për zgjedhjet, i lirë meta përbën fushat për opozitën, i jep dekorata për vota. E të simë dokumentet Amerikanve, jësë i dështoj operacionit sijas në Shqipëri, lënje në balte agentit nga i vëlaj dhe hipotezat e Washingtonit. Skandali pa të me COVID-19, mjekve dhe infermirve undalohen celularët në spitalet që farë po fshek Ministrije Shëndecis. Komente dhe analizët e ditës nga Bersi Bekteshi, kur gëte ka sot të drejt për abuzuesit e lirisë të liris, shtypit. Nga piroprifti mundet zoni mitëmarja dhe keqë menagjimi porënojnë kujdesin dhe e pacientve. Ylime që shkruan në revizionizmi i pëpëshës së Ramizelis i konvertuar në kapitalizm. Shkrijet Komisioni që ndrojë zjedhjet struktura e reqët do të administrojë zjedhjet gati në të ja që farë pritet me hyri në fushit të kodit zjedhorë. Basha shtona koma dhe më i dyshimet, kërkon nga qeveria që, që të njëspunën për të blerë vaksinat e Bill Gates kondër koronavirusit. Agron Duka, Rama po izolon Shqiprin me sabotimin e 5 qërëshorit, në ndryshimit kushtet USF pa besim, i alternativet e partisa Agrarë ambientaliste për qytetarët. Për së pëtë përprasin për arsimin, qeveria vendos Libra Falas dhe rinë klasën e 7, opozita akuzës se skas një plan për rifilimin e mësimit. Këshillë Europës si e palarmin, masat kufizuese shkelin të drejta e njëriut, qeveria bëj kujdes të zbatohen edhe vendimet e Strasburgut. Lëmpas edhe gazetën sot, do të vjojmë në këto momente me gazetën Super Shëndeti, është një gazetë javore me këshilla mjekësore, në shojmë gjithë të jinte, do të bëjmë një gjithë në këto momente, shkurtimisht, pse rritet glicemia edhe kur nuk hanjë ushqime me sheqerë, diabeti, dieta ushtarake. E vërteta e dhe mbële sheqerit, pse tashme nuk ka nuk ufizime për njërzit me diabet, ku shëndron sekreti, djeta me ushimit shqiptare për pacientet me diabet, si të konsumoni bukur, makaronat, frutat, sheqerin, mbëltuesit e tjerë, mishin dhe yndyrnat. Valde dhe malaj, refluxis të makut, shenja dhe diagnoza ushimit që ju duhen nga doktore Shirovena Liqo, osteoporoza si të zbulosh sakt diagnozën dhe mjekimin. Nga Alma Patria, zhblokimi arterjeve receta sakt për limonadën mjekësore. Veshkat 25 shenja këtheni funksionin e veshkës dhe fshikëzës terapia një mujore me mushtek në shqiptare. Shkurti misht, mëllqi e dëmtuar, lëngu shëruës për mëllqin në 20 ditë receta direkt nga gjethet e vishnjës Zora. Mbaje pa kancer, programi me 700 më mjekuese për Zorën e trash me efekt 100%. Ishtë në gjitha zhvillinjë dhe bërgazetën së për shëndeti, kalojmë në këto momente në një tjetër të përdiqme. Vjojmë me panorama sport, manim e dhe zhvillinjë sportive të ditës, me futbolin në vend, me kualifikimin e tiranës së pari. Kryeve për e tiranës tani e kanë radhën Serbet. Kualifikim pas 15 vitesh në Champions, Bar dhe Blu do të sfidojnë Cervena Zvezden në turin e dytë. Në këtë foto është ekipi tiranës, dje duke festuar pas fitores, premjo 100 milion lek Halili pse besovat e kualifikimi. E gëbo u shpërbluen për durimin, ja dalim edhe ndajtë Cervenës. Torasa dhe Ismail Geci, e gjithë Shqipëria do tjetë me ne. Analiza nga Mire Ljosa, vendosje perfekte, fitoj strategje mbrojtëse e e gbo. më tej, editorial nga Besnik Dizdari, një renditje që akuzonë. Bayern një shuan ëndrat e Leonit finale me PSG-në, do pjeta e Gnabris dhe Lewandowski presin biletën në Daluz, francesët qëjnë rastet. Liga e kampioneve, Bayern më një Olimpik Leon 3-0, Finale Ligës Kampioneve të Dielën, Bayern Muni Paris Saint-Germain në orë njëzë dhe një dhe finale Ligës Europës të premten Sevilla Inter po në orë njëzë një. Ishte gjithë shka edhe në panorama sport dhe kërë ishte gjithë pasirë e shtybit për ditë në sotme.